Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në Klik, emisionin debatues në Radio Televizionin 21. Kërkesat gjithnjë e më të zëshme të opozitës për mbajtje të zgjedhjeve dhe prezantimi i zgjedhjeve si zgjidhja vetme e mundshme e krizës aktuale politike në vend, fakti që qeveria vazhdon të insistoj se gjithçka është normale sa i përket procedurave qoftë atyre të zgjedhjeve, qoftë zgjedhjes presidentit të Republikës së Kosovës, të gjitha spekulimet që kanë pasur të bëjnë me kandidatin eventual të opozitës dhe nominimin e një kandidati për president të Kosovës, çështje tjera që kanë të bëjnë me aktivitetet opozitare, protesta e paralajmëruar më 17 shkurt dhe çështjet që vazhdojnë të jenë pezull, do të jenë disa prej temave të emisionit tonë të sontëm që do të diskutojmë me kryetarin e Aleancës për Ardhurinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. Mirë se erdhët. Ishi gjendja. Në të djathtën time, përballë Haradinajt janë dy prej të përhershmeve, përbërja Halil Matoshi, Dritan Silmani, mirë se erdhët, përshëndetje. Mirëmbrëma. Përmenda në hyrje disa prej temave aktuale, kuptohet në zgjedhje dhe deklarime të ndryshme ose formulat të ndryshme se si mund të arrije deri atje, janë teme këtyre ditëve. Në fakt do të ndjekim një deklarat dhënë sot nga zotëri Haradinaj rreth këti procese për t'ju kthyer dhe për t'filluar debatin pikrisht nga kjo temë. Shka mbe tjetër, do të thotë logarithani, janë shkuar, janë zgjedhje, dorëheqje. Pra, tani, ka kuptim një dialog për me vendosë për datën e zgjedhjeve, për procese që lidhen me zgjedhjet, po jo më një dialog për tema tjera. Pra, ne jemi të hapur për diskutu me gjitha palë, për të shpasë zgjedhjet, e jashtë zakonshme, dhe që shkon vendin zgjedhje. Jo vetëm që do të vazhdojmë, po ne duhet të shtojmë, pra, presionin që të mos ketë ma seanca, edhe s'mundet me pasë normalitet me këto vendime në fuqi. Pra, një mënyrë për më dalë nga gjendja, ne për jo vetëm që po kërkojmë zgjedhje për t'i fitu ato, por një mënyrë me dalë nga kjo gjendje, për mos me vazhdu më me seanca e me problemet në parlament, për shkak se njëna janë forcu argument për t'kundërshtu, pra jo që janë zbe, atëherë ma mirë është me shku vendin zgjedhje. Me gjitha të një për ideve është që nevojitet marveshje për atë punë dhe duket se marveshje se si të shkohet në zgjedhje nuk ka, ose nuk po duket në horizont. Cilin fakt është qëndrimi juaj? Janë dy opcionës që mundet me shku Kosova në zgjedhje. Njëri opcion është një rritje, një presjoni qytetar për mes protestës, për mes kundërshtimit, deri në detyrim të koalicionit qeverisës që të merë vendime për të shku në zgjedhje. Opcioni tjetëri është një dakordim politik, apo edhe vendime që vinë edhe nga partit politike që janë pushtet, këtë rast për dhe kërë dhe kërë. Ne kemi lonë ta, por mundësin ashtu që kurse dhe u pa nga kjo deklarat, edhe të një bisedet ashtu qujmë ashtu të ndërsiel për të shku në zgjedhje, si mujnë mendojnë një dakordim, si mujnë mendojnë një dakordim me shku në zgjedhje. Në rrashe partit politike për dhe kërë dhe kërë, vleshojnë që është momenti duhur që me umarë vendim për me shku në zgjedhje, e kemi lonë të hapur këtë mundësi. Shka në kuptonë rritje e presionit qytetar deri në detyrim, cila si pasjush është masa e ati presioni ose në gjarja që duhet të ndonë në mënyrë që ta detyroni qeverin të shkojmë zgjedhje? Po, ne mendojmë se ajo mas e veç ka ndodhë ose ekziston, se janë dy momente që e kanë ndryshu gjendjen politike në vend, është vendimi i gjykatës kushtetuese për bashkinë e komunave, se e përgjithsisht asociacionin, versionin e njohur publik si Zajednicë, edhe është protesta e 9 janarit një zonë qytetar i, ta quajmë ashtu, i serioz i respektueshëm, që ka pasu edhe peticionin qindra mija njerëzve, pra mbi 200.000. Nëse kjo nuk mjafton, kuptohet që në vazhdimi protestës do të ndodhë, mund të jenë protesta më masive, më të zëshme, edhe ky presion po do të rritet me prezencën qytetare në Prishtinë. Edhe këto e keni paralajmëru me 17 shkurt? Protesta e radhës është me 17 shkurt, por me siguri pas 17 shkurtit do të hymë një fazë ma dinamike të protestimit. Pa, protesta do të jenë ma dinamike, ma intenzive, jo një në disa ditë ose javë, po mund të kalojmë në një etapë tjetër të protestës. Edhe kjo është ajo që e kemi paralajmëru si mënyrë jo tipike e të vepruarit, që
Ajo që ndodh në kuvend më pas të pasqyrohet në rrugë dhe faza më dinamike e protestimit edhe arritja e një presioni deri në detyrim, si e lexon këto? Unë vetëm një element se kam kuptuar që nga fillimi dhe vazhdoj të mos ta kuptoj, e cili është ajo, them një farë forme dhuna ose tendenca për me provu që për me zdhunës me kërcnu pushtetin, dhe unë menoj kjo është asja ka bume, për ndryshin në aspekte tjera shumë legjitime, kërkesa për zgjedhje, presioni për mes protestës, presioni për mes gjitha format tjera demokratike, por nuk me kuptoj dhe vazhdojt mos ta kuptoj, edhe pas vendimit të gjykatës konstituse, kërkesat publike ose qasja publike disa profesorëve të opozitës të cilat thonë që nuk mundet më u thirrë sonë këtë vend sepse na s'lejoi më majt. Ky standard ose kjo kulturë e veprimit, them që se sikur po na vendos precedente të rrezikshme mendoj unë për këtë demokracinë e brisht në Kosovë. Nuk duhet këtë vend asnjëherë mendoj unë që dikush të kërcënoj që me forcën e muskujve ose me forcën e mjeteve jo demokratike të përdorë për të bllokuar seancën plenare. Forma presionit publik ngjajshëm siç ishte me protestën jashtëzakonisht dinitoze deri në fund, mund të vazhdojë. Pse jo? Ndoshta me dinamik të përditshme, jo të përmujshme, po të përditshme, pa çka që unë pak nuk po e përkroj vetëm data që po i zgjedhin, sikur po na zbejnë edhe atë pak mundësi që kemi me i festu këto data të rëndësishme historike. Por me gjithatë është i drejtë tyre që të vendosin cilat janë datat, them formë legjitime, por asesis për mund të kuptoj një kulturë politike cilë artikulohet që ne zdo të lijojmë seanca. Dhe kjo është kërcënim për institucionet, nuk është me rëndësi sot kush është në pushtet, a mu heqë nuk është me rëndësi, a është Isa Mustafa kryeministër, apo zoti Thaçi zëvendës kryeministër, për mua janë irrelevante në këto situata, ajo që duhet kemi kujdes, duhet kemi kujdes që ne të mos përdorim mjetin ose them instrumentin e kërcënimit ose shantazhit për të thënë që na s'kena me leju seanca. Madje duke thënë që s'kemi me e kursye dhe mjetet që kemi përdorë. Mendoj dhuna zot duhet të kishte vend kuvent Kosovës, ajo çka do duhet bënte opozita është mirë të vazhdojë me rrugën e saj dhe me kërkesat e saj shumë legjitime tani më të artikuluara politikisht. Deri në gjykimin e gjykatës konstituese, sikur kisha dilema edhe mbi kauzat, nëse janë ato të qëndrushma për jo, me gjithate asë njëherë duke i mos i arsyetu mjetit e dhunës cilët janë përdoar, për me gjithate artikulimi për thonë që duam zgjedhje është artikulimi më korrekt në aspektin politik të secilës opozitë në botë dhe të secilën vend demokratik. Ej, konsideroni kërcënime këto që nuk do të lejoni të mbohat seanca edhe e keni parasysh seancat disa prej çështjeve që do të vinë vazhdim seanca janë edhe zgjedhja e presidentit edhe çështje tjera të rëndësishme. Ka një shpjegim të gjendja në vend, do të thotë ne kemi shprehur pak në shin ton kalumën për mënyrën si qeverisët vendi. Do të thotë për problemin e korrupsionit që është në rritje e një ekonomi që ka stagnu, ose në një vend ku papunësia është e madhe, investimet e vogla, e një ekonomi jo mirë, e një korrupsion në rritje. Pra i vetëmi tregu që shkon në rritje, si perceptim se ndoshta matit janë vështirë me u realizu, po si perceptim është korrupsioni. Ne kemi shprej po ashtu shqetësim që opozitë në kalumen për gjendjen në rendër ligjë, në gjyqësorin tonë, në sfera tjera tjetës. Njaj që të shkojmë me shëndetësi, me arsim, me sektor tjerë. Po ashtu ne jemi shprej të mërzitun për pozicionin e Kosovës në rajonin tonë, pra trajtimin që i bëhet Kosovës, e deri të pozicionin planin ndërkombëtar, mungesën e njohjeve, dështimet që i ka ndohë Kosovës. Dy marveshje, si pas nesh janë një presedan, marveshjet në veti, pra presedani ka ndohë para nesh, para gazit në parlament, besoni jo, pëse na nuk dëshirojmë që një presedani këti mu shfrytëzu në tarve nga dikush. Po besoni se gjdo produkt tjetër është rezultati presedanit në shkrimit marveshje pa konsulta para praken, në të kalumen, edhe pse spekti për e që ka qeni ndame i përqame, s'kem pas pikpamet njëjta, ka pas një konsensus më të madhë për temat një karakteri ka së të ndishëm, si kurse një marveshje me Serbin, ose si kurse asociacioni i komunave, ose si kurse qështja e kufirit.
pra shënimit kufirit. Ka ndodhur një precedent kur kryetari i qeverisë, në këtë rast Mustafa dhe Zëvendësit i tha që kanë shkruar disa marrëveshje bukur jo transparente për Kosovën, të rrezikshme, sepse janë marrëveshje që kanë ndikim direkt në kushtetutën e vendit, si e vetëtoj gjykata në territorin e vendit. Tani, asnjëherë alianca dhe unë po nuk besoj që dikush në Kosovë mburët me këto metodat e kundërshtimit, pra sigurt edhe ne na vjen keq për ato metoda të kundërshtimit. Edhe nuk mendojmë se ato janë diçka që kurku i bojnë derë ose na lavdojnë ose na nuk dëshirojmë ato, po precedani fillon atje. Tani kemi ardhur në kohën kur ndoshta është keq na me u kthy gjithkohën me vajtu pjesën që shkoi, se na më mirë është me prit mos me vajtu ato që po vjen. Pra nëse ka një kronologji e kjo arrije dhe këti kontesti politik që janë marveshët e nënshkrume, se opozita ose opozit bërja ka ndodhe dhe para këtyre dy marveshëve, këmë pas edhe rasën e ministrit Jablanovic e situatë tjera. Ama opozit bërja ka ndodhe, po këto dy marveshë e ka ndërshu rrjedhen. Ne jemi kysh në një kundërshtim jo aqë konvencional, jo aqë pëlqym të azonë demokraci, nështë edhe në metoda jo aqë të duhura. Mirë po sot e kemi situatën të gjithë para vetës, si dëshiroj me shku ma tutje. Edhe në këtë rast mendoj sa shumë e rëndësi na me gjeti dalje për gjendjes ku jem. Do thotë jo vetëm me shku duke e thellu tani këtë kontest. Ta zonë ne kemi fillu procesin e kundërshtimit, dëshirë të forcum, se na s'kem pas mënyra tjera me ndalë të marveshe do të kalojshin, nështë dame do të ishin maja për vend, të supozume, se ato nuk kanë dohë që na me i vërtetu, po të supozume politikisht mund të ishin të ma, me qenë se kemi një kontest tjil politik, ne kemi ofruar në fillim qeveris vetëm me janu lukë të marveshe, që me i revizitu në i herë, na mu këthyrë në parlament, normalitet. Ne kemi ofruar edhe mundësin me qitë në referendum, me pyjtë qytetarin, e shfuni tani po kërkojmë që logarithani ose zgjedhjet, po jo zgjedhjet veç si qëllim i pasër politik të pushteti, po si mënyrë mundërprej një gjendje me fillu një ere, me që kemi edhe prezidenti tani, si qëni, sfarë atmosfere zgjedhjes prezidentit është në një parlament në të cilin në këjtë seancat, për shumë, disa prej seancave që i paraprinë zgjedhjes prezidentit, aty ka qenë arenë e gazit e konflikteve ndër politike, e protagonist ka qenë vetë kandidati potencial i cili ka dalë të ashtin publik, zoti Thaçi, protagonist i kësaj përqarje. Dhe tani a i ofrohet parlamentit vendit që figurët që po bashkonë. Për bindjen tonë, proceset që i ka kalu Kosova, edhe mënyra se si ka zgjedhë prezidentet, e pastaj dështimet që i ka ndodhë, përshka koset vendimeve gjykatës kushtetuese ose të rrethanave tjera të marrëveshjeve politike që i ka bo, e kanë degradu shumë institucionin e prezidentit të zgjidhur në këtë mënyrë në parlament. E vetë një mënyrë Kosova me e fitu edhe herë këtë institucionin e prezidentit është me a këthy vendimin qytetarit. Pra mo mos me vendosin elitat politike, mos vendosin as ambasadat, mos vendosin në një makinacion i grupimeve të interesit, por t'ja kthejmë institucionin e prezidentit qytetarit, pra që të voton qytetari, edhe kërkesa e ime, edhe alianca ka qenë dakord, edhe kur është diskutu reforma zgjedhore, mirëm kujtohet në atë kohë në reformë zgjedhore, edhe LDK, edhe PDK kanë qenë dakord, që prezidenti më u zgjedhë direkt nga popullin. Fakt kjo ka qenë diku një kërkesë e prezidentit Rugova, po në hymë sistem parlamentar. Pra, pse mos me shfrytëzu pikërisht këtë krizë tani, që mi ofru Kosovës një dalje për kësaj zgjedhje po, zgjedhje parlamentare, por edhe prezidentin me që kemi në kalendar tani, kush do qoftë kandidaturat, nuk i ndalim kërkujt dojtë me kandidu, por të pak të në vendimin ta merë qytetari. Mirë, për atë punë duhet konsenzus politike dhe duhet prap veprim institucional, në basë edhe mund të i kthejemi ma vonë. Mirë, po flasim, Malil, nga jo që u dëgju dhere më tani, për dy marveshje që kanë qenë burim ose shkas varsisht se si e shep problemin i krejt kësaj krize, edhe është në disa herë që demarkacioni duhet shkoj në kuvend, kurse për këta gjykimin e gjykatës kushtetuese ka interpretimet shumëta. A mendojnë që mund të nxjerrët situata në rrugë institucionale, edhe nëse jo, atëherë nxjerrje kur është momenti? Puna parë që du me thonë është se opozita, po herët parë, dhe thëtë pas pavarësis, si dhe mësë, 18 shkuat 2008 e tutje, është e bashkume.
është e bashku me mbi thjesht disa postulate që i ka po është punë për ta, që i ka po ma fuqeshme për me bon pension qeverisë të vendit, edhe për me përfshi sa ma shumë qytetarin në këtë aktivizum. Dhe kjo është, do më thonë, është një përhet parë që ndodhë një opozitarizum paka shumë ma agresiv në kuptimin edhe të asaj që ka përdorë disa mjete jo demokratike, por e këmë thonë edhe për para, për e për seris verdikti, për ka si është argjukimi i gjykatës kushtetuse derin e një mos, tash musta përdojrë edhe në gjungën e gjykatës kushtetuse jo plësisht në përpushmeri, por derin e një mos i ka dhonë, i ka legjitimu. Do të thotë, edhe këtu e mjetë e ju demokratike, sepse po ta mërën edhe ta lezoni me vëmendje, në më honë edhe logikisht, edhe gjusisht këtë argjukim, praktikisht delë se 23 pika nuk janë përpusjet plot, dhe presion e qytetarë, do të thotë, opozita në këtë rast, ja ka bon me dije publikut në randë por, po edhe qeveris se diçka nuk është në regull, po andaj, jo vesh në Kosovë dhe jo vesh në Balkan, këtu format presionit qytetarë përdoren edhe në vendet kogjot demokratike, me demokraci stabile, me shtetë mirëqen, dhe ma në një demokraci janë dhe të bresht. Dhe në këtë situatë, do me thonë, një mjërë në momentin kërë unë po e vrej, tek opozita bashku me Kosovës një sens tri. Tash ma kemi të bojmë me kërkesa që janë ekstra politike dhe cilat praktikisht duhet me mos zhidhje politike, demokratike në randë parë. E kjo, pëm duke se tash ma mas verdikti gjykatës kushtetuese, çështja e asociacionit është absolvu, do më honë, tash ma praktikisht qeveria është zotu se do ta mbështes ose do ta zbatoj verdiktin, dhe kjo që është... Nuk është që ka pas në opcion tjetër, po... Jo që ka opcion tjetër, po si do ku do të ashtë edhe opozita me këtë pikë obligohet që të ndihmoj qeverisë, cila do të... A do tjetë kjo qeveri, a një qeveri teknike, në ditët në vazhdim, mujt në vazhdim, nuk e di, por opozita ta shë obligohet që të ullet bashkë me pushtetën dhe të hartoj statutin e këti asociacionit komuna me shumit sërbe. Në onën tjetër, unë mendoj dhe në këtë rast pajtohë me Zotin Haradinaj se Kosovës ma në fund i vynë një president i zgjedhën prej popullit, sepse Zotin Thaqin kontinuitet ka pas për plasje me faktorin politik, po jo vetëm politik, por edhe me shoqni civile, edhe me media, edhe me grupe të ndryshmet të... Po mendoj qytetarëve të Kosovës, kështu që ai njeri, unë mendoj, nuk mund ta përfaqësoj unitetin e popullit, përkatësisht nuk mund të garantoj ma funksionimin demokratik të institucioneve, sepse praktikisht ne kemi pothuajse një vit e gjysë të humbur në blokada, në gërqe, në kriza institucionale, ku nuk po funksionon njërë demokratike institucionet e shtetit. Demarkacioni, a mund të shpëtohet në mënyrë institucionale? Po, unë mendoj se edhe oferët e shtetit Malazez një besoj shumë dë vëlletit mirë edhe të fëqin po menoj në meniqasje të fëqinsis mirë ata kanë panu një farë njëre që të ri shqyrtuhet ose të korrigjohet nëse o bëndo një gabim, për mua është e habitshme se vetë qeveria Zotin Mustafa kanë parlajmëru një komision me ekspertë ndërkomtarë, me urgjensë, po që ande nuk përshijet kërkun, nuk është bonë, në më honë, nuk e kuptoj pse, në më honë. Dhe në onën tjetër, komisioni para prak shtetënore do doj me urgjensë të shkarkoj, sepse e ka kry punën e vetë, presioni publik është rritu në nuk e di cila onë do të këtë të drejtë, mirë po me gjithat kjo mund të zgjidhet me një marveshje politike. Tash, me marveshje politike, në randë parë do të thotë duhet shkruhet për zgjedhje, zgjedhje në vjeshtën e vitit të ardhshëm, dyshimi, amandamentimi për ka si është dyshimi në 86 kushtetutës që ja këthen, do të thotë, zgjedhjen e presidentit popullit Kosovës, në betet me marrëveshje politike në detyrë
presidenti Jahjaga mundet më ushtyj po 2-3 muaj, nuk e di drejtoni sigurisht që ose merr kryetari i parlamentit, po drejton, faleminderit, e merr drejtimin e vendit e pusit president, domthon deri në zgjedhjen e presidentit të ri nga populli. Dhe në këtë situatë opozita praktikisht duhet që të ta deblokojë jetën institucionale, duhet të përmbushen kriteret për liberalizim, se këtu mund të humbin pronar politik edhe opozita në këtë rast, nëse domthonë e zhagisin këtë proces, ose nëse nuk pastaj janë edhe ratifikime edhe i demarkacionit me malin e zi, sepse është shtet fqin edhe është mbi gjitha shtet antarë NATO-s tashmë, edhe do të kemi ratifikimin e marrëveshjes me Holandë, që është domthonë fal, veç në fjali, që është zotim ndërkombëtar. Disa detyrat e shtëpisë që shteti i Kosovës i ka zotime ndërkombëtare. Dhe unë mendoj se i vetmi mjet legal, demokratik, me dalë prej situatës ku jemi, janë qëto dy çështje që janë kruciale. Mas pari, marrëveshja për zgjedhje, marrëveshja për zgjedhje presidentit me votën e popullit. Këto dy sene mendoj që i gjojnë ilaç, por këto krizat më të vogla, këto kauzat jo shumë të fuqishme tjera dhe mund të shpëtojnë vendin nga këto përplasje që u mendoj të panevojshme. Po përmend dy herë kjo punë, zgjedhja e presidentit nga ana e popullit që kërkon konsensus politik dhe ndryshime kushtetuese, teknikisht më trego është e mundshme, nëse po si? Po, është e mundshme, sepse pjesa më e madhe e dispozitave tani janë të gatshme, sepse Kosovë ka punuar një komision për ndryshimet, ka ekzistuar një komision parlamentar për ndryshimet kushtetuese dhe madje ka draftuar edhe ligjin e ri për presidentin për puthje me kompetencat e reja kushtetuese që do të kishte nëse do të zgjidhej. Por ajo rezolutë e cila ka qenë arritur mes tre liderëve të asaj kohe nuk është materializuar asnjëherë, po të ekziston vullneti politik, ajo çështje mund të bëhet, por mund të bëhet kështu, sepse janë standarde ndërkombëtare ku thuhet SPAKU. Legislacioni elektoral nuk është mirë është 6 muaj para zgjedhjeve të prekët. Dhe me thonë, deri para 6 muaj mund të intervenosh, po më pas, është koha kur duhet familiarizohen me atë legislacion të ri edhe organet që administrojnë procesin e zgjedhjeve. Sepse ne për herë të parë po jemi në një proces të ri nëse do hym. Këtë po flasim në situata hipotetike, dhe me thonë, sepse deri tash kemi zgjedhë presidentin përmes parlamentit. Teknikisht është e mundshme, por edhe për këtë, ajo që ka për mua është e rëndësishme, duhet të them këtë, është një moment, është pas aktgjykimit gjykatës kushtetuese dhe pas gatishmërisë së presidentes për të thirrë një komision ndërkombëtar për demarkacionin e kufinit, unë mendoj që është një moment i ri për të kriju një ambient dhe një atmosferë të re politike në Kosovë. Nevoja domosdoshme për një tryezë, dhe si rezultat i asaj tryeze mund dele kërkesa dhe data e zgjedhjeve. Mund dele kërkesa që ne të shkojmë patjetër me president drejt për drejt nga populli. Po kjo krejt këto duhet bëhen pas një reflektimi dhe gatishmëria gjitha palëve për të ulë me diskutu. Ne s'kemi lëvizje tila, ne kemi pozicion qartë opozita shtashmë që kërkon zgjedhje, para prakisht dorëheqje më pas zgjedhje, nga ona tjetër s'kemi asë një sinjal nga ona partive politike në pushtet që ato të reflektojnë. Dhe ata nuk janë pak një numra, ne mund të themi numrat në demokraci janë parënsishme, me gjitha të një ka një farë fuqie politike, elektorale në këtë vend. Dhe si tilë, duhet pa tjetër dhe mendimi tyre dhe gatishmëria tyre për t'i këti procesi. Po themë, është koha nështë akur duhet të ulen ndoshta pa kushte në mënyrë që rezultati ati asaj tryeze eventuale të dalin këto kërkesa. Edhe nëse partitet saktuara spajtohen, do të qarsoheshin shumë të tepër pozicionit nëse vetëm një herë të ishinim ose dy herë të ulur që ulen dhe bisedonim me njëri tjetërin. Ne si kur kemi pa një qasje të pa pranushme në demokraci, ku ne si jemi të gatshëm as të ulimi me njëri tjetërin. Ne vetëm komunikojmë përmes komunikatave për media, përmes konferencave për media, qoftë nga sheshi, dikush nga zyrat e qeverisë, dikush nga Brukseli, dhe kjo është e keqe me nejune për demokracinë që ne po ndërtojmë. Unë s'po bajtonë absolutisht me zotin Matoshi, ku thëtë që forma tila të reagimit ka dhe në vene me demokracitë konsolidune. Për fatën e keqë format cilat ne kemi përdorë s'kanë qenë më të mirat. E thëtë zotin Aradinaj, urojt mos përsëritën. Dhe kur po ndëgjoj përsërit që vazhdojnë me kërcënime, duke thënë që ne kemi me vazhdu, dhe unë po e pjusë për shamë zotin Aradinaj, dhe jo vetëm këtë, po të ishim këta kryeministër dhe kryetar kuvendi, dhe një parti politikë ose dy parti politikë opozitarë i thotë ti zguxon me thirrje seancën, sepse unë s'lo me majt, a është kjo forma e të bëhem unit politik? Prandaj duhet kemi kujdes nga kërcënimet, nga forma se si kanë njerën politikë sikur po tentojmë të shantazhohemi.
forma presionit publik, forma e shfrytëzimit instrumenteve demokratike, bëhet protestës, edhe pamundësisë nështë a përshfrytëzuar se onë sa mrena me lloj-lloj mjetësh tjera, me zhur, me britma, me gjithë, kemi gjithë shka, por tendenca për të vazhduar me një çështë çfarë kemi pas, uroj që të mos na përsëritet asnjëherë. Jo, në fakt për të theksoj që drejtoni tha veç ta shtoj, është thënë sot një deklaratë zotëri Daud Haradinajt, i cili thotë se do të përdorim çdo mjet të mundshëm për të pamundsuar zgjedhjen e thoqit si president. Çka nën kupton çdo mjet i mundshëm? Përbesh me shme pyt në këtë kore keni studia, po me... Ashtë nëse i keni diskutu të gjitha mjetët e mundshme. Jo, na jemi në... Do të të një versioni ju një me pamundësu, ose se zoti tha që nuk është kandidati opozitës, ose i aliancës për prezident, edhe nuk është i preferu më ju. Ne edhim se ndjeshmeria e zgjedhjes prezidentit tani është e lidhur shumë me vendimet e... presedan, që po folasim për presedan, kemi disa vendimet gjykatës kushtetuese, është njëri që spjegon korumin, e që e bën shumë dishme si qka është korumi për zgjedhjen e presidentit. Imaginon e situatën kërë kënda një paqartësi, ta zonë kandidati potencial për presidentit dhe mund zgjedhet, po mund zgjedhet që është zgjedhjen në njërë jo kushtetuese. E ne u bëm horë me këtë proces të këtil të zgjedhjes presidentëve e pastaj të rëzimi tyre të probleme me ta. Ndoshta është, për shumë në animjet e kemë, mos me marë pjesë, mos me bëhë korum, mund të kemi edhe sensibilizim të saktu me mjetët tjera që mund të i përdorim, që da të qoshin, edhe protest mund të kemi, për shumë me thonë nuk pajtojmë, që insioni presidentit mu përfasu për një rrëdhë që në ndonë, nëse është insioni unitetit. Por e përbidhjen time, ndoshta është koha, unë e këte për ju them, unë e kuptoj direktorin që, më falë, direktorin nuk për thave të keqë, për i vajton metodat, e vërtetjen mu vajtu, s'kem që ka mu mburë me ato metoda ose instrumentet kundërshtimit, edhe s'ka dilemë, sa që të thush mendimin të alë, më pajtoj vety, nuk e në të mira. Po unë me gjatëm du të me ju kujtu se presedani nuk fillon me metodat, po fillon me mënyrën si u murën do vendime për vendin, pa konsult, pa konsenzus. Na mendoj se opozita, mos kur që tjetër dheri tani, do t'i ka detyru, këndo qofë në tarmen si vendim marsh, mos me marrë vendime parë, me bo konsultat e duhura, konsenzus në duhur, transparencën e duhur, një proces para prak të absorbimit të asaj që duhet mundërtu dheri në një nënshkrim në emër të Kosovës. Pra, kush do tjetër në tarmen do t'a ketë një kujdes që mos dhe pran ashtu me jo transparencë të aqyjë mas pakti. Pra veç ka ndohë një sukses. Me që jemi këtu, shi që një Kosovë e ka në kalendarë si dhe në prezidentin, se prezidentet si a jaga, prezidentet e venit sot, si ka donë mandati zyrtarë dikun në prill, me sa dihune, me 6 apo 7 prill. Do thotë 30 për para duhet muzirë prezidentet e venit që është dikun 6 ose 7 mars. Në 60 ditë filan procesi i zhjedhës. Shi që një nëse kandidati potencial, për prezident, që li do qofë në këtë rast, i pozitës, opozita nuk ka kandidat, dështon në prapë shkojmë zgjedhje. Po flasim për njeri unë i cili është maj votuarin e gjitha zgjedhjet e fundit, ka mas shumë të i vota, edhe është pjesën i marveshit një koalicioni që i ka 2/3, edhe kemi një grup të opozitës që është kundër ti. Me kemi një kronologi të të zonë të posicionime politikët zotit thaqe, dikur zotit thaqe ka qenë izolume, gjithë tjerve, dhe nuk është e lakta jo që imban menë Kosova, i spektit politikë, përfshi edhe i partnerit sotëm. Mirë po padesh me hyve të më kandidatin, mos harroni, mënyra e zgjedhjes presidentit, në këtë mënyrë, kur korumi është i paqartë, do në ka shumë paqartësi lidhën me korumin, është te përëndishme mënyra e zgjedhjes presidentit në këtë mënyrë. Pse nuk e shfrytëzojmë këtë krizë, ose momentin e krizës sot me politike, se kemi një krizë në vend realisht, unë kaftu edhe një trejezë me shushri civile, me bisedu të hanën që vjen, për krizën, për ku jemi. Pse mos me shfrytëzu këtë krizë, me i dhonë Kosovës edhe një sukses, institucionin e presidentit, në qëri e kemi zbe, jo përshka këti individit, pas të zonja e jaga në disa rast, o mundu me dhonë kontributin e vetë për ta zonë përputi me kompetenca ose me përgjësit ose ku dion. Por problemin e ki se institucioni presidentit ka rasum. Në këtë rast, njëra e zgjedhjes, po edhe personi vetë, do të dëmton të tri masa këtë institucion. A mira, prisni që personi vetë që po i referuani, ose a prit një ndikim të ketë nëse zgjedhet nga populli direkt,
Faktin që prapë po them, njeri nominuar edhe ashtu ka mas shumë të vota në Kosovë për vite me rëmë. Ne për me u siguru që do të ndohë diçka e drejt, me ndojmë që mas drejt i vendohë qytetari tani. A po thoni që mund të mos... Ma i këtjel të qytetari, për shemë, ma mirë është këto vendime tash, në kohën kër ka një farë jo legitimiteti në elita politike, kër ka një farë pasigurie në vendimit e elitave politike, kur kanë dove shpresedanën në kalumen që jo gabu, ose në njërën e zgjedhjes, ose kanë ranë konflikt me kushtetutën. Kure kemi vështesu, ka shumë korumin, në korumin vërtit të një është problem. Për këndë të qoftë, ku shdo, edhe pas këtyre zgjedhjeve, në ashtë mbetet mu zgjedhë prezidenti në parlament, edhe mos qovë zëtitaqë, kush do qovë, edhe një qytetarë hero, se ndë gjovë Vatikan që i përmeni, edhe aji qytetarë hero ka me fasë shumë problem që që e në korumin, që e kemi kompliku te i mase përshka gabime që ka ndohë. Atër është momenti ideal Kosova me dalë prej këti hëndeku ku ka hyu politikë e nësional, e kushtetu së realisht është vështesu zjedhja prezidentin në Kosovë, ka të je pa mujshë mu zjedhja prezidentin mënyrë kushtetuse, vetëm në ashtë dakordoj 120 deputet me nëjë atë, në këtë rast me marë vendim, që prezidentin mu zjedhja për qytetarë është vendim racional, ja këthejmë edhe një vendim qytetarit, pa ja efim edhe një fuqi, se qytetarit dhe vendosë, pse me vendosë na, të zonë na jemi këtu deputetet që po gjuhë me gazë, ose po pëngojmë te, ose po bojmë ate, ose zoti Thaçi që i ka nënshkru sot demarkacionën e gabum, ose zoti Mustafa që nënshkru versionën e gabum të marveshës për bashkësinë e kuna. Pse na me vendosë tani për prezidentin, nëse është një kohë e këti dhe pa qartësis, atja jepim këtë vendim qytetarit. Letë vreshën qytetari, konë po votan. Rëfansoj se është demarkacionën e gabuar, do të flasim edhe më pas. Pse është problem ku arumi? Ose a është kash problem? Jo, në fakt në varët se si interpretohet akë gjukimi gjukatës kushtetuse, për ata kanë ofru një zgjidhje qartë, përdojse. Êshtë e pa mundur së zgjidhët presidenti Kosovës nëse nuk janë salë 2/3 e deputetve. Dikush për interpretohen që i bjen 80 deputet, dikush për interpretohen që duhet pa tjetër tjetë 120. Jo, unë menoj kështu, akë gjukimi gjukatës kushtetuse për 120 deputet ka thënë në vazhdimësi që deputet duhet tjetë në salë gjithmonë sa e kryin mandatin e tjene si deputet, ma gjimati i ka pas obligu që dhe të marrin pjesë në votim me detyrim për kundër ose abstenim, sepse si pas gjukatës kushtetuse konsideroj pa kuptim të roli deputetit nëse nuk merë pjesë në votim. Por në këtë variant, për çka urdhëzu zoti Bacolli, ka thënë për shkak se ne kemi shku në dy procedura ku kërkohet 2/3, kemi shku pa qenë prezent 2/3, dhe nuk ka pas kundër kandidat. Dhe tash nëse në salli kemi 80 deputet, ku kërkohen që në rondin e parë, unë menoj që është legjitime dhe legale që të mund të zgjidhet një president Kosovë. A është personaliteti, zoti Thaçi, që figura që përfaqëson realitetin e popullit, kjo është krejtësisht tjetër temë. Ndërkohë proceduralisht, nëse eventualisht vendosin 80 deputet me qëndru në salë, o menoj që nuk asni pengesë kushtetuese që me u zgjedhë. Janë krejtë tema tjera, sepse në të kaluar, në qarë kemi bërë në rrasin Bacolli, ne kemi shku edhe në rondin e parë, edhe në rondin e dytë, kemi shku të i kërku 2/3 e deputetën, në faktës kështë, aty ishën vetëm 6-7 deputet. Opozita kështë e vendosit apë i këtën të seancën, dhe ata me 6-7 deputet praniqëm shkonin për ti absorbu them, për ti konsumu dy mundësit të cilat asë që duhet, sepse nuk egzistojnë korumi për të zhvilluatë. Në rastin e tretë, në rondin e tretë, mund shkohet edhe me 61, sepse në rondin e tretë kërkohet vetëm shumica e gjithë deputetve që të kuvendit Kosovës, që i bjen me 61 vota. Po, nuk mund shkohet në rondin e tretë pa i konsumu edhe dy rondet e para, që në fakt kërkohet prezenca 2/3 deputetve. O, po, realisht, koalicioni ka ma shumë se të edhe deputet e para e dyta edhe për ndrim të mënyrës zjedhës presidentit, në base do duhe i konsenzus edhe i PDK-s edhe i LDK-s për këpun. Po, si që na nuk pëthojmë që gjdo gja do t'ishte jashtë të ndoni tradito ose standardeve ose normave që na kemë ratë akord dhe rejtash. Po, pikrish në të norma që shna kemë vëpru në kalumen, u gjetë që dy prezident i shkaku me drejta pa drejta unës pojina ato, se ka dhe diskutime rrëth qofë vendimit parë për prezidentin që i devu qofë për dytin, është pak e te për të jo. Mi po nëse kemi dyherë zhvillime tila, edhe nëse kemi një farë përvoje me prezidentin që i qënë bukur ndishëm, dohën edhe prezidentin aja jo, është rezultatin një marveshje politike që pas taj nuk ka qenë bashkë për fillën e ku po dihën e. Ka pa spekulime që shë o lobu për votë të deputetve për prezident,
dhejet e ofrimi, indonimunësia, a qka dihun. Me qenë që është kështu, edhe kemi një klim kashtron në parlament, muj me shfëgju këtë krizh, me adhon këtë vendim, edhe këtë vendim, qytetarve. Në fund funit, na do t'i pyshim qytetarët, për shembull, kryetarët e komunave, në këtë sistem janë zgjedhë, me votë direkt. Pra nuk është se shumë komplikohet sistemi zgjedhor, se nuk ndryshon sistemi zgjedhor. Na mbeshim një zonë, mbeshim të njëjtat vendvotime, mbetet ky është sistemi zgjedhor, shtohet një listë e votimit, në këtë rast që është lista për president. Po, kjo kërkon dakordim politik, do të thonë kërkon që PDK, LDK, AK, vetëvendosje, Nishma, Partitë Parlamentare, jo Serb, e Serb, më ule një pishedu këtë punë, me e vendosë. Mirë po, nëse ka dakordim politik, kjo punë nuk është procedurë shumë ngarkume. Do të me pyte edhe mendimin e gjykatës kushtetuese, a është kënë përputhje me kushtetutën, amandamentimi. Mirë po, me qenë se bëhet fjalë për tema që janë në kuptimin të thjesht, ajo të përbëra, edhe vendimi i gjykatës mund të vijë më shpejt, edhe procedurat mund të më qenë më edhe për faktin, drejton kur e thatë ju më herë që nuk bëhet kjo në prag zgjedhjeve. Si çoni mos harrojmë kanë jo kishin drejt na drejtim se nuk është as e mirë kur vijnë tensionet e zgjedhjeve, çfarë më marr vendime të kësaj natyre. Mirë, po kjo është në funksion të zgjedhjeve më kredibile, se nëse i tërë spektri politik e gjon këto si opsion real, edhe bazuhet në të arriturat e maheshme të komisioneve zgjedhore që i ka dikun, atëherë mund të ishte kjo një dalje bukur me ftyrë e Kosovës nga situatat e vështira që i ka. Unë jam i gatshëm ul, nëse duhet me fol për një plan më konkret me dalë prej kësaj gjendje, pra me shku zgjedhje, me ndohë zgjedhje, besoj jo vetëm unë ku po flas, po mendojmë opozita, spekti politik, por me bu me naftu vetëm hatë të bisedojmë, si kur që na sot po bisedojmë e gjithë një zidhje, edhe gati se ka një farë dakordimi, sot që që në pëndëgjoj deklarata diplomatëve që pëhojnë, zidhjet nuk janë zidhja, është normal, deri sa s'ka një vendim politik të autoriteteve të venit, nuk del kërkush me të pri, i huj ty për një vendim që është ekskluzivisht i insionove të venit që s'ka mirë ju me bo. Ata thojnë zhidhja është me vazhdu me funksionu normal shteti, insionet, demokracia, krejt. Po vendimi është i yni politik për me që vendin zhidhje. Kërkesa tash për zhidhje nuk është jashta kontestit. Nuk është mirë me do t'ishte shumë jashta kontestit kërkesa për zhidhje ose situata kër shkojmë zhidhje, bas do një rregullimi shumë madhë në Kosovë. Me gjithë dhe nësët ku po flasim, nuk kanë një sregullim të jashtëzakonshëm, për të seancat nuk pëndodhin, a më prapë që prapë ne jemë ka bisedojmë për veprime demokratike, dakordim politik, zgjedhjet presidentit direkt, shkumin zgjedhjet përgjithshme, pra për parlament, në këtë mënyrë na do të jepshim edhe Kosovës, edhe një mision të fuqishëm, presidentin, vendimin do të amersin qytetarët, cili apo cila është, a i person që i ka me qenë president. Për dinamiken kohore tani, sa kohë mere këto, du të me i diskutu se të zonë është mirë kësaj krize me i dhonë një zgjidhje sa ma shpejt, si pas bindjesime. Situata në fakt prezentohet si urgjente, nevoj për zgjidhje të shpejt, ko? Përfundimisht, kemi hup mjaft shumë edhe ko, edhe nerva, edhe tensionet po rriten, masa kritike edhe në tek qytetari po rritet. Ju kini pa për shambull në protest në fundit kanë marë pjesë dikun hajde po thejme 30.000 vetë, ajo është me gjitha të në qytetari, nuk janë krejt antarë të vetëvendurës ose të AKS ose të Nisës, po janë qytetarë të Kosovës, janë njerëzit tanë, që i letë kanë një mëri pak nashësish. Dhe nuk mund me thonë praktikisht me relativizu dhe në ekstrem me thonë okej, opozita ka përdoj mjetët dhënshme sepse pushteti i til ka përdoj mjetët dhënshme me vetë faktin që janë i pushteti korruptum dhe i nasht. A s'ka ka dhunë matë madhe se sa korruptimi? Unë e mendoj që nuk ka, se sa abuzimi me paronë publike, se sa rënimi total i sistemi drejtësisë të këtë vendë. Në mëhonë, mungesa e sensibilitetit ose krimi asoj kulturës të mos dëshkimit krimit, ose di që ka dhunë matë madhe në një shoshni, edhe një vend normal një shtetë modern. Dhe në këtë situatë, do me thonë, unë egziston një shpreje që thuhet ti mund të afitosh një betej me bajoneta, po s'mun është me qëndrumi bajoneta, dhe nëse një qeveri jetë legale, i vjen puna me mbërit vetën me polici, më valni, po ajo qeveri nuk ka më legitimitet, ajo duhet me mu testu, duhet me këthy mandatin të këpopulli, sepse policia, mozo ma keqë, po duhet për
kunder opozitës, domthon kunder njerëzve tu, cilët janë domthon parti legjitime të regjistruar, cilat pretendojnë me anë pushtet në Isër. Dhe ti nëse sot i dhunon kushtimisht, po për e përdojë këtë fjallë me polici, edhe me makinerit policis, qka në Isër ku të vinë ata në pushtet, a do doja ata me ja u këthytasht me të njëtën monedhë, jo, duhet dikush mas pari me u bojnë dërgjeshëm këtë vendë dhe me lëshu pa. Dhe u mendoj që një po e vrej një sensibilitet të rite, sidomos të lidha demokratike Kosovës dhe të njerëzit të cilët unë spoku i njo dhe kontaktoj me ta, po e vëri intencën që me vetë kjo parti si qëshequn vetën institucionaliste me i dhonë venit zgjidhje, me shmong për plasjen edhe të pranu edhe sfidën e zgjedhjet parakoshme, sepse nuk bëhet kiameti. Zgjedhjet do më honë janë të pranushme, jo vetëm me i dhonë legjitimitet të rivet vetës, ose partive që i fitojnë shumicën, por edhe me i kryu hapsirë kësoj shoshninje me u këfjellë, nështëta me u tëndë edhe me votu në nisma, ose parti, ose iniciativa, alternativa treja, sepse që kjo elit politike, unë e konsideroj, ka fillu mu shpenzu edhe në kuptimin e ideve, edhe në kuptimin e thjesht, në kuptimin e administrimit, menagjimit situatave. Pra ndaj unë pomenoj që zgjedhjet e parakoshme në Kosovë, jove që do t'i ofrojnë Kosovës një mundësi të rrisë. Kriza fundit duhet me përdojë, si krizën gjithë mund duhet me përdojë grotë dhe burat e mërfirt shtetit, për mundësi me dollë, e jo mundësi me u bloku edhe me thjesht me domtu interesat e vend. Oke, dere sot mërim dhe aty, po zgjedhjet kërkohen përmendet më herët kundrështohen publikisht nga ambasadorët dhe diplomatët. Njëkosisht, në momentit që kërkohen i zgjedhje, do duaj që të besonim që jeni të gatshëm edhe keni një farë platforme si të shkohet atje. Kërë thëmë këto e kom parasysh gjitha spekulimet që bëna, do të ketë listë për bashkët apo jo, sa keni qëndrimet për aferta me partit tjera, gjithësisht subjekte tjera, politike, opozitare, edhe si do të prezentoni në ato, dhe është testi vërteti fuqisë sua elektorali edhe tubimet, edhe protestat, edhe organizimet që po i bërë. Tash zgjedhjet realisht nuk janë vetëm ta quajë ashtu poster, skenari i opozitës për me ardhë të pushteti. Ne, po du me qenë bukuri sinqer, ne kemi, tash se kemë bo opozit për temat që vunë Kosova, si shkolla lartë e korupcionin, në ekonomi që s'po zhvillohet, gjendja në ndëlej, gjendja në sektor. Në fakt, për këto tema keni folë, ma pak se so për demarkacionin edhe për asociacionin. Keni drejt, po kjo edhe aty po du me ardhë, dhe të që i kem harruves, se dy marveshjet e murën agendën politike, edhe për këto dy marveshje, ne atëherë kemi dhonë në opcion, në ashtë anullimit, jo ju kujtohet, kur të që nësë anullohen, jo anullohen, jo bot, kjo jo ndodha, jo bot, kja meti, jo që në gjonë, jo ku bot dhjon. Unë e këmë ofruve, disa herë, bile unilateral, pa konsenzus të mirë fillë me aspektin tjetër politikë opozitarë, po veç që bindje, që po u anullun këthejrë normalitet në parlament, edhe zgjedhjet me sigurit do të ishin kushtetim ma sa vitës, kur kishin pas me ardhë. Zgjedhjet tani nuk janë vetëm kërkes e opozitës për të anë pushtet, ose zgjedhjet si zgjedhje kërkesa, po zgjedhjet si zgjidhje e dalis nga gjendja ku kemi ardhë. Mirë, marveshja mund të mos kalej demarkacionin kuvend, edhe mund të hartohet asociacionin si pas asoj që shkru në akt gjykim të gjykatës kushtetuse dhe dëmi limitohet. Kontesti politik e hapur në shëshin tonë tani, nuk është mo vetëm në marveshjet vetë mo si marveshje, edhe në eliten politike në Kosovë, të azom në një qinë që në politikanëve deputetve. Tani, konflikti politik i këti dhe ka kaluhet e qytetarët, ata që i kënftu, ata që përkrahin ato ideje me cilat iftojmë në kundrështim. Për të mujtë me i dhonë epilog, pikrisht këtyre kundrështimeve, është fështije tash më këthuj me riparu, mo. Dhonë, ajo koha e dështimit të ratifikimit në parlament, ajo koha e zhvillimeve tjera, mendojmë se ka kalu, se kemi arë në situatat të reja, ku edhe është blesu se, edhe së qënë në frime në kushtetutës të zonë njëra nga marveshit.
pa desh me qenë këtë brutale radikale me thonë se që ka ndohë këtu, por mendojmë që zgjedhjet janë vërtet meshi, jo plëcimi kushteve të opozites në këtë rast, po janë ai meshi me dalë nga gjendje ku jam. Cili është opcioni ju, në fakt, nëse po thoni kemi shku për te asoj, mo nuk është dështimi ratifikimit ose ratifikimi opcion, ose zbatimi e rëzikimit në rasa artohë statutit. Dy marveshjet... Qa kemi të rëna një të bëni me tu? Dy marveshjet edhe ashtu kanë betë të pasbatushme, të pa implementushme, të thot janë në një fare pezullimi ta quj ashtu. Shkuar e në zgjedhje, në nënkuptan e pamundësie këtyre institucioneve me vendosë ma për këto marrëveshje. Po nuk i shvlerëson ato? Po, vetëm do t'i mbetet institucioneve tashme me vendosë si sillen me këto marrëveshje, duke pas parasysh kronologjinë e asaj që ka ndodhur me këto. Për bindjen tonë, kjo është një mes i mirë me dalë prej ku kem hyje. Po thëmë e kështu, për shambull, kërkesh kish mujtë me qenë që para që me shku në zgjedhje me shkarku Komisionin për Demarkacion. Kërkesh kish mujtë me qenë edhe shka të qoftë tjeder, ama jemi duke folë për një mes si me dalë nga gjendja. Prezidentin e ashtu e kemi në kalendar zgjedhor, se kemi në kalendar, shiko, zgjedhjet i kemi si opcion me undalë kontesti politik. Do të jo vetëm mes elites këtu, edhe mes disave që votojnë parlament, po mundalë kontesti politik që kemi kriru në qëtëri, se një pjesë e madhe qëtëtarëve janë shëtësum me gjendjen, por edhe me marveshjet, se janë bindun të animo një pjesë e madhe njëzve që ka një rëzik për i bashkësis komunave, seve, gjithësisht, ashtu që ponijet në opinion si zajednic, për implikimet e sajtë këshia në vend. Kine parashvish, përshamu që për shpjegoj një situatë shumë interesant. Kredibiliteti këtyre institucioneve, i këtyre, ku po thasim i tyre, mendojme edhe i këtë elites politike, nuk po prea shtojmë kërkon as veden, as kërkon të qotë. Por kredibiliteti i kësaj klase politike është bukur i diskutushëm tani. Shamu, shi në rastin e kriminalistit Mustafa, para të ditë është ai vullnetarisht dhe një deklaratë që është nuk shkon në Bruxelles, se smujnë me uhtu Kosovat e panave vizat nuk shkojnë. Tani po flitet që a i shkon nesër, mos harojmë, shi qënë unë e mujmë e pasë simpati, antipati, nda i dikuj. Unë e mujmë e qenë shumë i rëndumë sot dhe shumë i këzumë nesër me dikon. Amo që të zgjedhjet si zgjidhje, nuk jem ka i kërkujmë vetëm për dëshiren e një grupacioni politikë. Por si mundësi reale mu shput për i kësaj gjendje, o bo e mundim shme kjo gjendje, o bo e fështirë, na ja kemi dronë, dikur... Ne kemi pas lartë edhe Halil edhe Ditonë, ne kemi pas dikur shqetsim se atë të mujë me ndërtu kundërshtimin, atë të mujë me pru shumë njërë, atë të mujë me qenë të zëshem e të fortë, të fuqishem kundërshtim, kuptimin jo vishë të fortë me muskuj që u thama herët ose me gurë, po të fortë që me u pa që jemi në numër që kemë përësit qarta. Tani na kemi edhe shqetsimin e epilogu ti kundërshtimi, se kundërshtimi ka ndohë, është ka rritit për kraja për të, një kërësillim atë kundërshtim me 17 shkurë që u falë edhe për datë. Edhe kërësillim tarë në veshama atë kundërshtim, ne nuk dëshirojme atë kundërshtim, si për thonë, mi shilë pasoja venit, po ne po dëshirojme mi shilë rezultatin venit, suksesin, për këta shqyje po thonë që zhjetë këshin pas me qena i mesi i artë, zhjetë e përsejtë disarë, shi që unë e këmë pas komunikim me këtë diplomatë, me të gjithë që janë të akreditu në Kosovë. Bishedojme të hapë, ishte edhe kjo komisionerja evropiane që ke Angelin Orst. Patë edhe plot tjerë, me gjithë kemë bishedua. Shri që ne ju kemi ofru këtyne si ide për që Kosova me dalë për i ku jemë. Duhet me shku në zgjedhje. Këtë tashmo, dikush mund me thonë, po ashtë dështim, ashtë. Gjithë kanë me interpretu në njën e vetë. Opozita kanë me thonë, na i sotëm zgjedhjet pushtetarët, ata mund me thonë që ka dojnë. A më vënesat më smi shpallë zgjedhjet, mujna sjellin situata dhe matë fështira në Kosovë. Zgjedhjet mund të sjellin ndryshim të pushtetit, mund të rikonfirmojnë edhe ma fuqishëm këtë koalicion qeveritar që e kemi, që nëse i ka tani. Që përshem të rikonfirmimi, na nuk e ndalim, ose nuk e mdrejt me insistu që shkojnë për dhe këllë dhe kënë zgjedhje. Me bu me thonë për dhe këllë dhe kënë, na të e me shku në zgjedhje, që dojmë e qeveris pra bashkë. Nësë përmi me thonë jo, për shamën. Edhe me bu me thonë për të kërë, jo, ideja është, ta mujnë me thonë, nashkojmë zhjede mi konfirmu marveshën tonë që kemë pas me bo thasin prezident. Edhe mu qeverisë Kosova prapë, pëse përthojmë zhjede, në përthojmë mi amohu, dikuj, mundësin,
e kandidimit as mundësi tjera, ama mënyra me e gjerë vendimin, se qysh ka me shku Kosova matutje, kredibil, duhet me akthy qytetarit. Kjo është logika në demokraci, sa e që ka kontestimet pasgjeshme me spektrit politik, ose me shklasës politike, atër atë kontesti, vetë me gjyqtarën këtë rast, kur rokën politika e buen pa jo funksional sistemi politik, e qytetarë e që vendosë si me shku matutje. Mund vendosë... Para qytetarët do dilni me listë për bashkët? Si që është opcion, por nuk është vendim. Pra, kur po flasim që është opcion, që opozita me dalë një listë përbashkë, me marë përkrajën edhe të individve, të protagonistëve, të shoqërisë civile, të personalitetet të sigura, një poshtë vetëm opcion nuk është vendim. Deri sa të mrim në atë statë, thash mund të ndryshoj pushtetin, mund të konfirmoj këtë pushtet, ose mund të konfirmoj të njëjtin rezultat edhe të kemi koalicion tjetër, që do të ishte shumë interesante. Mirë po, ajo që e di që nuk je shumë komod në teren hipotetik, po s'kom opcion tjetër. Zgjedhjet e mas ma e shumë ta që mund të bëjnë është t'i shtyjnë zbatimin e këtyre marveshje, por ju t'i shvlerësojnë edhe t'i shbëjnë ato. Okej, t'i marrë mendimin. E para, në Kosovë asë njëherë pëthoj se s'kemi mujtë me përcjellë regullësin kalendarikit zgjedhjeve nacionale. Gjithmonë pëthoj se kemi shkun zgjedhjet para koshme. Okay. Po nuk do me thonë që është e keqë. Së do mos demokracitë e brishta, këto janë... Të reja, të brishta, janë shumë normale. Sepse kërkohet deri në një fazë konsolidimit stabil të institucioneve kërkohet ndryshime, pse ju e provojme me zgjedhje. Por, unë nuk përbajtona me zotën Aradina, kur përthoj që këto vërtit nuk e kemi për pushtet. Nuk ka kush në Kosovë që nuk e beson, ose që e beson, një deklarat t'il për thonë që të gjitha këtu subjekte politike s'jan ka e bojnë këto për pushtet. Normalisht që për pushtet janë ka e bojnë. Tashti, dikush, thot që oferta e me ka me qenë tjetër. Por une, gjatë saj kuaj nuk e kam pa alternativen e zgjidhjes së këtyre temave nga dikush tjetër. Ose për shembull, okay, në Kosovë është kap shteti, cila është alternativa për mos kap shteti. Kosovë asociacioni, cila është opcioni real i zgjidhjes tjetër. Ne kemi një vetëvendosje cila pothuaj se është në parim kundër çdo forme të asociacionit, ndërkohë që kemi AK-n dhe nismën e cila thotë nuk jemi për këtë lloj të asociacionit, po diçka pak më ndrysh. Unë më imën për shembull zotin Aradine ka qenë jashtëzakonisht gjeneroz për të vazhduar vendet e rezervuar të serbëve në Kosovë. Dhe vetë vendosa dhe LDK-ja nuk i kanë leju me u bo ato, por ndryshe ne do të kishim edhe sot vendet të rezervume, jo vendet garantume, 10 deputet nga lista serbe. Kemi mujt me i pas edhe 15 ndoshta. Vashësisht sa këshin dorë në zgjedhja ata. Dhe tash unë këtë generozitet të zotit Haradina, besoj që ka me vazhdu prapë, edhe nëse vjen qeveri. Nuk po them që kjo ka me bo asociacion në kundërshtim me gjykimin e gjykatës kushtetuese, absolutisht jo, asociacionin kemi me e bo. Demarkacionin kemi me e kry. A është mirë me rishikume një komision ndërkombëtar, apo me i besu një komisioni qeveritar që nesër mundet për shembull, po supozojmë në rastin më të mirë që opozita vjen pushtet dhe e themelon vetë, përsëri dikush mundet me kundërshtu. Prap, duhet krejtësi shasi tjetër, duhet shasi konsensuale ku ti kemi përfshin edhe partitë politike opozitare, edhe parlamentin, nështë edhe në proces bisedimeve, edhe në proces e demarkacionit. Nuk kemi çare këto pa i kry. Madje ne kemi një sfidë tjetër, demarkacionin me Serbinë. Të na me rezolut kuvendit, vitin e kaluni kemi obligu qeverin, ose kemi dhënë të drejtë qeveris, me fillu me negociu demarkacionin me Serbin. Merrin me vend sa të lashe mundemi me pas me ta, tu e di që këtë librat katastral dhe Joe Disease i ka Serbia për thuajse. Disa na ka ndërzu, po si na i ka dhënë ato, veç ata e din që ka na kanë dhënë. Se na shumisën e rasëve zdim as qa po marëm. Për shkak se si kemi as ara tona shpesher në letër si duhet e lere më, tokën shoqënore ose publike në Kosovë. Këtë qka unë kam qenë vazhdimisht përdoj, si kundër kam qenë, jam friksun të një, që përvendosim një standart që ne zdoj me u taku as njëherë me tjetrin dhe doj me kundërshtu vazhdimisht tjetrin dhe më pas cila është zgjidhja këtyre telashëve. Këto telashe ka më u ballafaqu. Bile tash edhe ma shumë. Kushdo që vjen, e kemi një gjykim gjykatës kushtetuese për asociacionin që është i qartë, po kogjo shumë komplikon situatë në zgjidhje së problemit. Tu e di që ne kena bisedu ma shumë se 2 vjetë me Serbinë atje. Në variantin kresisht fundit, ti mund të kundështash si duash, ti mund të përdorash dhe mjetë jo politike, që unë e pëthëm vazhdimisht, po me gjithate, po nuk kem qare pra pa ullë me diskutu. Edhe me Zotin Thaq, edhe me Zotin Mustafa, për t'i thonë, hajde ullë me dhe të regullojmë këto gjëra. Njesën e mundemi me i pa bashkë, nështë edhe në qeverisje.
Hiç nuk është çudi kjo punë. Kemi vendosë na precedente dej tashe, o është bërë gjithë kush me gjithë kenin. Dhe unë nuk shënë realisht via të kuqe. A është e mundur tashe, ne ta kemi një listë për bashkët. Unë menoj që krejtë qka i ka... Së shive, a gjukimi gjukatës kushtetusët ka lumit, kur ka qenë për vlonin. Ka pas shumë elementit këshia. Unë menoj që nuk ka qenë vendimi drejtë. Por, qa ka vendos një precedent që ka me nashërbyn ashta pozitivisht, që ka me fillu me polarizu ose them me profilizu skenën tonë politike. Kërkush, mos ka me qenë interesun, pëthuaj se vetë me hynë zgjedhje. Sepse, gjukata kushtetuse ka thonë partia e cila dele para, ka me morë kretojnë e kuvent me domës dëshmëri. Në parim, kjo është një qasje antidemokratike, sepse mund kryohet shumica në ndërku. Po tash, krejt subjektet politike, tu e di që posti presidentit, nëse ne e ndrujme edhe formën e zgjedhjes presidentit, nuk është në pazar, nuk është në pazar, as posti kryetarit kuvendit, kush për jetë në pazar? Thema, kush të mishë pazar, për e qujmë? Atër jetë vetëm kryeministri, dhe eventualisht resorët. Dhe tash, dy posti publike të pushtetëve në Kosovë, mesin jashtë aloje. Pra ndaj tashtë ka me pas një tendencë maksimale që njerëz më bosa ma shumë bashk dhe që në fakt në afat gjatë mund tjetë e mirë për shoqënin. Profilizohet nështëta edhe në bibaza ideologike. Pa qka që une blokun opozitare shë, sikur që isho dhe këta tjerë që kam thonë në disa erë dhe ma një bashkimi panatyrshëm, a që shëtë panatyrshëm edhe blokun opozitare. Po as kush të mohen të drejtën që tjetën e si e kresi shkunder edhe në bibazën e profilit ideologik edhe në bibazën e bagajnë të në historik, dhe në bibajnë e perceptimit të gjërave që ti i bënë për publikën, ti vlerësë të njësërin politikë të është pa përdu më bojnë majtë. Në sidomos në venet ku s'ka demokraci, ose dhe është demokracia fragile, shpesh ndodhë që të bishë në brëmjë i djadhë dhe s'gjohë është më nxesë i majtë. Se zjebi pa profil. Do të flasim për një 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 Do të të alianqa dhe une, vërtit në jemi edhe kemi qena, do të nëveshim gjeneraj me iftu shërb në pushtetet të cilat i kemi ndërtu në bashkë pushtetutës vendit, të zonë parlamentin, qeverin, të gjitha nivele tjera qeverisët dhe vendit për pjesmarje, përshri edhe në parlament që Kosovë qekë ma herët, jo se do t'i kthejmë na ullësët që u falen, por gjenerajitet ynë, me i pru shërbë në parlament, me i mbajt në qeveri, me i dhonë hapsirat, duhet me u kuptu për i shumicës për i neve, si menqënije jona, për integrim, si do mos edhe të veriut edhe të shërbëve që kanë qenë qëtëtarët dhe ajdo dhe janë. Pragmatizë. Oshë një dalim kër aty në ju kryojmë pushtetet ndara vetëm, mos të harrojmë, do me iftu në parlamentin, ku jo me dhonë i ullën, e ku është edhe zotit tjetër edhe zotit se cili, oshë një logik, ndërsa mi dhonë aty një diçka ku ullën veçata, e ku kanë vendimarje, e ku kanë koordinim, e ku kanë ekzekutiv, e ku kanë simbol, është tjetër logik, po jo vetëm këtu, problemi është, besoni, shqeqoni, nuk kemë na këtë pahirin, këtë farë kundrështimin, na kemi hetu një farë devimi, ose një farë mundësie reale, që për mes bashkësis komunave seve, me në ndodhë probleme afat gjata në vend. Nuk e kemë bo për atët njojt, ashtet, as pushtet. Kur për ju flasim që nuk është për pushtet. Shqeqoni, ne jemi opozit edhe e thashtë dhe në fillim ma herët që kemë fillu me bo opozit bërën tema tjera. Bire mundi me gjithë fjalimet e mija në parlament e pronësimet që ka kom folë në herë. Këto dy tema në kanë diktu agendën politike, pra ne kemi arë të zgjedhjet, të kërkesa për zgjedhje, ju direkt, si rruga që e kemë konceptu na ose para pa qysh marrë të pushteti, po si mënyra veç me dalë prej këti problemi ku kemi hisi Kosovë, besoni këtu ka diçka të vërtit, duket anomali, duket na jem parti për pushtet, na luftojmë, e garojmë, e punojmë për pushtet, po ne rrugën tonë dheri të pushtetit nuk e kemë ndu për mes tyre marveshe për mes ti kundështimit, pak të një alianqa edhe kolegët e mi, por e mindu në këtë kundështim shqetsum për efektet e këtyre që mund t'i kena fat gjata edhe që në dhatë dheri unës përdu tash me dalë ashtu si triumfatore me thonë në konfirmoj gjukata kështu se ku t'i unë, po me gjitha të u hetu në konfirmun edhe ekspert për demarkacion që ka ndohë, me qenë se jemi të kjo situata e vijave t'kuqe, unë po mendoj që na duhet në anglisht e përdoj në fjale to rebrand, nuk po thëmë krejt me nëru Kosovën. Vish një farë rebrand edhe i dialogut është i nevojshëm. Që kjo dialog mo nuk është dialog. Kjo është vetëm, si me thonë, një farë mini produkti i dialogut 2013-ës.
Në halojemi në dialogun e 19 prillit, kur është mri demek një farmarveshe, ku e në konë do produkte, e na po e vazhdojmë. Pyti sot edhe shta që po shkojnë dialog. Ndash Mustafën, ndash Edite, ndash Kondush, kur një pejtyne që nashë në këtë dialog. Nashë e pyt, intimisht e privatisht, nuk është një pejtyne që ka me thonë, ka na i lezet kjo punë, se pse? Sepse ajo që e targetu më mri, o mri në 2013 e kiqat në më të pridhin që e konë dheri të kun ideja me integru verion, këjtë të tjera që në ramje, degradim edhe janë abuzim me këtë dialog. Na duhet me, ku të pëthojmë Riben, duhet me ja rinë gjitë emnin këti dialogu, se unë jam për dialog me Serbinë, se e kemë fëqi, kemi tema që duhet me diskutu, por qysh duhet me Riben, me janë gjitë emnin, me ja rinë gjitë emnin e ka njohje. Në nëse na vazhdojmë me shku në dialog, pa janë gjitë emrin njohje. Këto ju dini ju e këmë thonë që 2 vjetë që të temë. Edhe ju kujtohet nështë që këmë dërgu letra, këmë bo kundërshtimet, vazhdimit, dialogut më atëjmë. Jo më do për i dialogut me këtë kundërshtim. Nuk bënë me vazhdu këtë dialog i 2013-ës në procedurë në ramja. Duhet tani këmë mundalë me këtë arritur, mere unë e këmë thonë, mene në nënë me të prilin. Veç të tuj, kjo është edhe lype tjetën që është njohja. Edhe kështu e kësha përkrah këndo që këshku në emër të Kosovës për njoje, se menoj që aty është qëllimi. Kur po flasim të... Derivati dialogut janë këto marveshje edhe cilë është alternativa ju në rrasë vidin pushtet. Jo, shiqoni, une po e them edhe njerë, Kosovat duhet me i rienu qëndrimet e veta. Pse, se ullja e gardës, ullja e gardës, ullja e qëndrimeve, ullja e kërkesave të Kosovës, ka ardhësi gradualisht. Na kemi fushnohet dikur, na kemi problemet natyrave tjera, se është trubetuse për mes kësaj mënyrës but, kur na përbohëm të aplikushem, ma letë do të depërtojmë në për mekanizma ndërkëmtar, do të kemi perspektive më atë mirë, edhe mundodhe njohet, edhe mundodhe avancimi Kosovës në ndërkëtar. Dule kundreta, kolegë, dule kjo mënyra e but, e zbutja jonë, dule që na uli mundësit për me shku matutje. Kemi plët dështime, gjëkata, arbitrit, ka plët dështime që të ka ndohë në procesës shqipër. Për këtë arsye, na përkërkuj me rikëthy gajde në Kosovë. Me dhenë, okej, nuk kem nevoj na fare për dialog. Në nëse fëqivi ju nuk ka, as në shkem. Në nëse fëqivi ju ndonë dialog, emrin e ka njoje. Nuk qënë kërkush me zotë me folë me fëqi. Po du të me këtë janë gjitë emrin të dialogu. Nuk udzojmë me shku në këtë praktikë që i ka ndodhë dhe tash. Të demarkacioni, shiqoni, beshoni, gjonat jënë tip, unë e brezdo herë këmë thonë, shumë brosht e thjesht. Po nuk desu unë i murat meha në nëse e shkarkojnë. Qysh nuk desu unë i as ta që mosu bëhë, prezident. Po është keqë për hatët një njeri, jatë murat mehës, jatë një ekipe, me manë qafë një Kosovë. Se një Kosovë është pengë i një gabimit të atyre të zhomë. A i qëllim shumë, a i pa qëllim shumë, asë nuk po më interesan më në fundë. Vështë dhe zhidhët problemi. Po, mas me shkarku, këtë komision nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj, këtë farë, pëthoj një ju ka kryu mandati. Mërë e shkarku formalisht dhe të eksiston qaj presedani që po flasim, që o shkarku që këmë komision edhe hapët mundësia me shërtu këtë lanë. Te alianca, edhe kjo propozimi për zhjede që po flasim, edhe te zhjede direkt për prezident, nuk janë qëto impute, se për shumë në skem kandidat alianca, s'ka kandidat për prezident. Une nuk e sho zhjede në prezidenti direkt nga qytetari, si t'i shka që po dojmë na me përfitu në këtë rast. Po e sho si mundësi që Kosova me dalë për i vojbulës ku ka i. Mund kemi, mund të përkrahim në një kandidaturë në tarnë, po vërtit nuk e kemi në një skenarë. Për cilat është folë kove të fundë? Ja, është që këmë respekt shumë për zotin Murat Jashari, për familja Jashari, dëhëna për ullën për atyre, para vefës, para... Po nuk është bisedu kandidatura e ti, mund vjekes mja laku emën, ashtu jo seriosisht. Për këtë du me pas konsult, me te du me pas konsult, ashtu që këmë respekt për akademik qosin, për tjetë, nuk ka të bëj me ta, po të ne s'ka ndohë diskutimi. Këtu është pak edhe kjo një fare, është në gjitim me laku emra, se nuk e në to këtë tema që du të me utalë, ose me njështë, ose me temë. Ullu, biseda, shqyto, biseda me person, testoj gjonat, e pas taj përdali me emra. Po, opozita nuk ka pak të nasë alianca vetë, se lemë opozita, alianca vetë nuk ka në një kandidat për prezident dhe i tash. A ka i dhe qka do të bëtë me këto marveshje prapë? Këto kanë mu rivizitu, ridiskutu, nuk vazhdojnë këto marveshje që janë. Do në du të me ditë këtë punë, mos t'ju vjekesh, mos t'u të ramni, nuk bëhet në i presedan fare. Jo, ju në përri thamë që marveshja se qojnë nuk ka me u zbatu me statut që shpojnë si stohet, po ka me u rikëthy në 2013-ën,
Jo në 2015, në 2015 nuk guxojmë atë bazë, as me kryer statutin, as me vazhdu, do të më kthejmë në 2013, do të më hapë një kontest në këtë temë, do të më gjetë një model, një koordinimi të komunave me shumicë serve, pa vendimarje, pa ekzekutiv, është vetëm koordinim. Pa simbole, pa elemente që jafin një shtetë, edhe pa ndikim direkt Beogradi këtu. Është tepru me këto, që dëshira e Kosovës, vërtit me kalzua generositetin, se generositetin që i fola une maheret, halo i dhynë Kosovës, me javdhon provat sërve të Kosovës, që në institucionet Kosovës, ku është edhe Shqiptari, ku është edhe Turku, edhe Bosnjaku, edhe Roma, Shkalije, Egjiptas, është i mesharën, po ne nuk mujmë i dhonë institucionet në damas, Mirë po asë të të egzistoj, do të themelu. Po, për koordinim, po jo për vendimarje, jo për ekzekutiv, jo për legislativ, jo për vendime caktume, për iniciativa qofshin caktume. Është diçka këtë tjetër për shkajmë të folë. Pjesa fundit e emisionit, do të flasim për efektet konkrete të kësaj blokade, kur po e them këtë e komparasysh cilat procese po shtyhen. Ne kemi diskutuar shpesh, e përmendëm hyrjet e misionit, shtyhet eventualisht disa prej kriterëve për liberalizim të vizave mund të ketë pasoja, shtyhet eventualisht gjykata speciale, edhe mund shtyhet zgjedhja për president ose mund të kontestohet varësisht nga mënyra se si zhvillohen ngjarjet politike. Çka saktësisht tjetër sipas teje shtyhet ose cila mund të jenë pasojat? Unë po mënoj se këto që i thash ma heret, kemi hup atë shumë ko, edhe opozita është e vedishme, do duhet jetë e vedishme se me blokodën që i ka bojnë institucioneve, praktikisht ka ndiku edhe në rritjen, ose në zbritjen, me thonë, ekonomike në vend, edhe në shumë aspekte tjera, edhe në tërtimit një demokracije, sepse ti dërisa jetu të përlo me polici nuk bjenë manë shumë për mjetët demokratike, dërisa i ki në rrugë polici në shtetit njësit speciale, dërisa ti qëtë gazin lësjelt në kuvend, aty praktikisht nuk kemi të bojmë me ligjvenje të rëndomë, funksionale, demokratike, por aty do më anë kemi më shtërëngesa, unë nuk mujme e po se si do zhjithet për shambull presidenti i vendit në në shtetër e them policërë, edhe me një në nënë tendenzat e opozites me pëngu me gallës. Tjetër e nënë natë solën që e kumë qujtë groteske me atë fotografin e kuvendit e asoj solës plenore, ku të ati unë e mendoj se vendin nuk gudzon më me shku me situata që janë shumë të vështjes për në kohën kur liberalizimi vizave kurzohet me një kriter që për mua thelbësor vendosja përfundimisht e rendit, e ligjit në këtë vend, arrestimi, përkasisht dënimi i njerëzve të korruptum, i profileve të nolëtat të korupcionit, do të thotë që kërkohet Këshilli i Evropës ka kërku edhe emna konkrete edhe afate edhe vendime të plot fuqishme, këta djone, nuk mune do më honë në apëngesim, edhe në liberalizim, edhe në shumë aspekte tjera, por se edhe dialogun, unë praktikisht dialogun me Serbin duhet me mori mendu, pas skandalit me UNESCO, pas gjungës shumë agresive, Daçiqit sidomos, sepse Vučiqi si kryeministër me gjithat shpesh është maj kujdesshëm, mirë po pas një gjungë vërtet fashiste të Daçiqit, këtë dialog mo, do më honë, qëto kontura nuk ka kuptim, dhe unë mendoj se qeveria Kosovës, përkasisht delegatë legacionet e Kosovës duhet të bojnë qartë edhe bashkimit e Evropian zyrtarëve të Bruxellis se ne si këmbim duhet marrë spaku mos pengimin e Kosovës në OKB nga Serbia që të vazhdojmë dialogun për këtu qështjet cilat kanë bet ose cilat edhe janë marveshjet por nuk janë zbatu për pikmenin. Ndërka saj për këtë opozites të Kosovë, unë e këmë posë vëjtje vazhdimisht, unë mendoj se kanë gabu, në më honë, edhe në këto dy agenda, ka uza, për shkak se është rasi kur shumisa shqiptare, për ka uzë,
shkutimit e drejtave të pakicave përkasisht serbëve, që janë rreth 5% popullsisë të Kosovë, dhe po ashtu me Molinezi ka rrëth thua se na po kthehemi, pe rikthehemi skenë gjithë armiqësitë e vjetra. Dhe dyta, dalja me idejnë e mbrojtjes Republikës, në mënë pa respektu rëndin simbolik, flamurin, kushtetus, hymnin kushtetus të Kosovës, por zakonisht me flamurit kontor, me flamurit e Republikës e Shqipnis, edhe kjo përbindjen tame në sytë e minoriteteve, përkasisht komuniteteve, jo shumisë në Kosovë, duket, këtë gjë një farë, spaku i bon ata mundi psikologikisht jo të sigurt në këtë vend. Pesoj me 17 shkur do të kemi një flamurit Kosovës në protest. Po, gjithse si, po, dëshiroj me, tash, kjo bashkia e komunave serbe, versioni, që që, mos kishtë ndo një precedent kalumen, ku përmes dhere është vogël, të ka hyje keqja e madhe, mos të kishim qenë këtë regionin tonë, dikush mundet me honin i ka i fryni kosit, ashtaj afrale a popit që i e djegë një shka, por kjo shqeqim yn, mos e harani, nuk ka të bëj me drejtat e serbe, se unë e thash vetë jam konë gjeneralisë dhe i ftoj serbë një misione qëndrore me qenë në bashkë, edhe nuk i adresohet në asë një variant të drejtave të serbëve në Kosovë. Ne kemi problemin vetëm të një të quim ashtu skenari, të një të drejtë politike të Serbisë në Kosovë përmes kësë përdorimit serbëve të Kosovës, të thëndajten. Edhe këtu është pak një fardalimi. Unë e kom komunikim me serbët e Kosovës, edhe ta e në qëtëtarë të i venë, edhe kom dëshirë që ta me jetut lirë në Kosovë, mundit lirë, se në vendin e vetë, jemi në Kosovën tonë, gjithë na që jetujem këtu. Vendimin për shtetë, shpallin e pavarësisë, na kemi mirë pritë, simbolet e Kosovës i respektohen, dhe thonë, i kam zyrët e mija, i kem të ekspozohen, me përjashtim do një memorialit të luftës, se të që kësë ku atje kanë betë simbolet që shënë vendosë në ko luftë, nuk e në shtu ndoshta, por në zyre timen, unë e kam flamurin e Kosovës dhe mbajnë, ju kara me po anë vazhdimësi. Dëshiroj vetëm me u këthy të ajo që nështë është meranësi për Kosovën tashë, që i qëni na e bom një kronologi, na mujë me pas ko me i bo analizë këtyre proceseve, ta zonë disa mujëve që shkunë sa herdojmë. Qëka nuk është mirë na me hupë mundësin, ta zonë mos me kryu prapë situata në cilat në ankohën ma vonë. Pse po e thëmë këte? Për thëmë se për spektin politikë në Kosovë ka arë një farë momenti bukur kësh. Këthenu të ajo që thashë ma herët. Ki e kryminisin e venit? Kryminisin e venit supozohet në vete insionë. Në fjallë insionë, në qëndrim, në shdo gjotë jetër insionë. Në nëse kryminisi venit, vullnetarisht, deklarohet që nuk shkojnë në Bruxelles, kine parasurisht për shkajnë të folë, thotë nuk do të shkojnë, pa u liberalizu vizat për shtetarin tim. Dhe tani së fundi e ndryshon pozicionin. Ti po më thu mu që opozit e vënut Kosovën. Nuk ka dilem që na nuk i marim, unë i marë përgjësit, ose Kosova edhe spekti politikë në Kosovë të gjithë kanë përgjësi për ato si është Kosovë asot. Por liberalizimi nuk në ardhë edhe deri para gazit, edhe investimet nuk në ardhën deri para Molotovit, nuk pohëm që këto e në mira për investitor, por nuk në ardhën edhe deri atëherë. Pra, qka është problemi i Kosovës të azonë në plët tema? Në jem tuk e minimizu korupcionin. Nuk po flasë korupcionin, që korupcionin vështë sa me imshu dikuj. Nuk e këma të adhin. Po të kishte një ekonomi që shumë në rritje, po të kishte parametrat fitimit, lerës rrën, lerës thume, korupcioni është ma pak penges për zhvillim për jetat i vendi, po kur ki një ekonomi që nuk ka parametrat rritjes, e kur ki një bërokrasi ose një elit ose kënd dush që vetëm e rrit parametrat korupcionit, le që do të kemë problem me viza liberalizim, po do të kemë problem dhe temamet natyra vëtira, të bojkotit që mujnë andohë në tarven për insionet tona pse për faktin që në të korruptume. Këto e në temat që në shty për vite me rrën, edhe liberalizimi vizave dhe zhvillimi hofshëm ekonomik, po me një prej efekteve ose pasojave, varsisht nga cili këndë e shikni, është shtyria e fillimit punës gjukatës speciale pikrisht nësaj të këtyre veprimeve tuaja. Ne kom përcjell këtë zhvillimet me gjukatën speciale. Drejt tani nuk ka ndohë ndonjë shtyrje për shkak veprimeve tona. Tini sinqert, opozita nuk e ka shty zbatimin e kësaj gjukate. Nuk ka mundësi dikush me dëshmua, me vërtetu që i ka ndohë shtu. Pse? Po e shpjegoj, na kem pas pozicion kunder në votë.
edhe ne kemë votu kunder, po jemi mujt në votë që o rikëthy, është procedurë në regullë, nuk është da mbojnë përgjësinë ata që kanë këthy. Po për ne ajo tim në ka ikë nga kalendari, na nuk e kemë mund kalendar, opozita nuk po kundërshton mo me atë tim, opozita ka tema tjera. Ratifikimin me shdy vendeve, Kosovë-Hollandë, na nuk e kemi ndorë. Se spari këtë ratifikim e bojnë qeveria, e bojnë qeverit në dërvede, pasaj e qojnë parlamentet e veda. Nuk ka ndohë kjo ratifikim ende, që shedini, e ka bojnë një miratim ose një ratifikim qeveria Hollandës, nuk e dim që ka bojnë jona, nuk e dim, ashtë dikun në agendë, për shumëll, jenë përmen temat e rani ditës për një sonë stashme, por nuk është kjo. Pra, na muj me presupozu që edhe kjo është pëngesh, kjo që ka bujem na, po dhere tani nuk ka ndohë pëngesh, për janë është tonë këtë temë. Pak të ne i ndohem temat. Jo se na kemi pozicion përkraje, ne kemi pozicion kundështus, po nuk ka ndohë vonesha kësaj. Voneshat jenë natyra o tjera. Me sa di ju në Hollanda, duhet edhe ata me ratifikun parlamentin e vetë, që me mujtë pashtaj Kosova me procesu. Pra nuk është me njëherë në rendite. Edhe nëse na shkujmë zhjede tash, nuk besoj që është ndërhyrje në këtë temë. Të pak të nuk më ka thonë dikush që ju do të ndërhyrni në këte. Qëka mundet me ndodhë është problemi që mundet më shfaqë pas zjedheve, a do të ketë edhe i herë 2-3 për këte. Pra subjekte politike, ata që jënë pra formimit që e gjukate, a do t'i kenë votat e mjaftushme e mi votu. Këte nuk mund askush me garantu, dhe do të mbetet teme atyre që i marrin vendime. Në fakt lartë, ne përnalëmi për diskutojmë këtë kohën 5 muaj që jemi në krizë, në fakt Kosova që nga prilli ose marsë i viti 2014 është në krizë. Ne në të kohë kemi pas një qeverie cila i kishte 58 deputet dhe nuk kishte numrat mjaftushme. Shkum në zgjedhje 2014. 6 muaj së mujtë me kriju institucione. Filloj kjo qeveri në 2015. Filloj me protesta, deri në gusht dhe në gusht filloj dhuna tjetër. Në fakt nuk është vetëm këtë 6 muaj shi fundi dhe ne për thonë që shefi janë 2 tema tashë nga dollën sepse këtë të shku punë të mirë dhe tashë u prish gjithë shka. Në fakt ne kemi hynë në një spiralit të paqartësis politike dhe nështë a edhe të dhunës dhe që në fakt nuk përjemi sigur nëse me zgjedhje kemi me idhanë përgjigje me dalë për kësaj spiralet të dhunës. Dhe kjo kulturë përmenimin tem, kjo është marë rëzishme se sa mund t'jenë për shemëll të këto 2 tema. Ne ka 3 vite ose 2 vite të plota të cilat sënë po di me idhanë zgjedhje politike dhe institucionale me pas institucionet stabile në këso. Por shkojmë zgjedhje, qka nëse në shkojnë në 6 mujtë tjera për me kriju qeveri? Kuma gjukata speciale, që kemi obligim, dhe në fakt, kjo koalicion që sot është ndërtu, këtë djetë përthuaj se është një sekret publik, që ndërtu për këto 2 tema, për gjukatën speciale dhe për asociacion, për bisedimet me Serbin. Dhe tash nëse këto nuk arrin me i kry këto, dhe si po duke të skan me i kry, atëherë, ne gjithësësi, po e shtyjmë procesin e gjukatës speciale, po e shtyjmë procesin është atë liberalizimit vizave, po e shtyjmë procesin shumë proceset të integrimit bashkimin evropian, opozita nuk mërë pjesë asë në nëshkimin e mëso, asë ratifikimin kuvend, kemi obligime, në zgjedhjen e presidentit që kemi tash, kemi obligime në vazhdimin e dialogut, dhe kemi shumë obligime. Po, tu e lanë krejt këto obligime që pëthuaj se përna dalin rafshin dërkëmtar. Po, ku a jeta njerëzë në Kosovë, ku është papunësia, ku është mirëqenja, ku është digniteti t'yne, ku është arsimi, ku është ndërësia, asë që kemi vendosë në agendë. Ka pas një nartë vitit kalun me hy në fakt një nërë dhjetë kalunë, po ka pas me hynë fuqi ligjë për sigurime shëndetësore në Kosovë. Që një vjetë e sa mujë, dhe më një vjetë, asë kush nuk mirët ma temë. Pse? Sepse duhet mirëme me Jablanovicin, duhet mirëme gjukatën speciale, duhet mirëme asociacionin dhe demarkacionin. Nuk po du me thonë që këto teme në parënësishme, po po du me thonë që Kosovë është futë që ka 2 vite një cikrë dhe një spiralë dhune, që në fakt nuk po di me gjetë mrusin përbashkët, gjithmonë pëtham në funksion qysh me bo këtë vend tjetushëm dhe më të diniteshëm për njerëzit në Kosovë. Po druaj, normalisht unë pra në unë, po unë pajtohem që zgjedhjet janë instrumenti vetëm demokratik i legjitimimit ose i delegjitimimit të njës klasë politike. Por, situatën ku jemi, a ka mena nëzirë për gjësoj spiralit dhunës, për më duket me shumë të panjora, nuk e di që a kemi me bo pas zgjedhjive, nuk e di kush me kanë, nuk e di nëse kemi me pas 2-3 që më dhëtë Zotja Radinaj, që më pas është sfidë serioze në raport me të tjerët, jo më për mërana vetës, dhe nuk e di sa e sa obligime që kemi me, që thashtë edhe demarkacionin me Serbin, shëndrimin e FSK-s në forësat armatosuna, janë temat të cilat ne jemi të balafaqu qysh në
në fazat të etablimit ose të konsolidimit shtetit tonë. A keni konsideruar edhe ta prezoj këtë si opsion që në zgjedhje të shkohet pasi që të kryen disa prej këtyre proceseve? Përfshi votimin e gjykatës speciale, eventualisht kalimin e liberalizimit ose mirati ose hartimin e statutit. Që mos më kesh kuptuar se gjykata speciale është votuar në parlament, do të thotë tani ka mbetë një marrëveshje bilaterale me vendin Nikoqir, po pashtu një marrëveshje që është e nivelit të ratifikimit mes dy shteteve, pra ndërkombëtar që kërkon 2/3. Po nuk kthehet gjykata në votim, po kthehet një aspekt të caktuar i kësaj teme, e cili është produkt, që është në mbetje, ta quaj ashtu. Ne nuk e kemi të drejtën e vendimarrjes kur kjo temë vjen rendite. Pra ne nuk e zotrojmë këtë temë, opozita po flas. Ne nuk kemi asnjë kontroll mbi këtë temë, as pse s'ka deri tani. Do të thonë pse vonu, tashom, nuk është se ka vonu opozita, kine këto dinë saktë. Se nuk kemi kontrolla, nuk dimë as në çfarë. Ne marrim informata indirekt, ose përmes diplomatëve, po ne nuk dim sakt se s'na informo kush, ku janë procedurat me to. Për këtë arsye, ne kemi zorë me folë që ka ndohë me këtë temë. Vërtit jemi jashtë kësaj teme, pra me bu me vendosë qeveria me që këtë temë parlamente me ato seancat e gazit e të natësodhen alternative në atë energjinë që e kanë mi votu nështë ose prezidentën se kanë votu dhe tema tjera ju kujtohet këto bordet. Bordet ku kanë pas me i që kolekte vetë partis edhe natësodhen alternative i kanë votu e. Pra ka mujtë dhe kjo me kaluë edhe na nuk kemi ndërhy në kalendar. Ne po vim tani shiqani dikush mund me honë. Po është një farë koincidence, se kush nuk e ka pritë që përputhët edhe zgjedhja prezidentit edhe situata politike në këtë njërë. Se na kërë kemë fillu këtë kundërshtim ka qenë gusht, na kemë shpresu që disa procese do të muajnë rrjetë tjetër, se kemë menu që do të vim këtu ku jemi sot. Sot jemi këto. Për këtë arsye të marja me tema që na nuk i kontrollojmë, nuk dim kur vine, kemi shumë zërë me folë për na i kalendarë. Ajo që ne po mendojmë që është shumë me rëndësi, pikrish për këto vonesa që i ka ndohë Kosovës, pikrish për këto sfida që i kemë mërëndshme, po që besoni nuk e kanë burimin të mënyra e të bërit opozit, ma shumë problemet e Kosovës, e kanë burimin të mënyra që qeverisë veni, se edhe vlani që e pengoj në atë ko formimin e ose që pengoj, që u ofru, ideja e vlanit ishte, jo se vlanit i kishon në men një zhidhje ma e leta marë në pushtet, po i kishon në men një mënyrë të supozume në atë ko mi qka pështetin, një shteti ka, por që kish problem, pikrisht me qito që po ankohëm edhe sot, me papunësi, me ekonomi të ramë, me korupcion. Pra, du me kun bukuri i kujdesëm, na nuk e mohojmë, ne jemi subjekt politik, alianca, ka deputet, ne marim përgjësi për pjesmarin në jetën politike, në qenarin, në vazhdimësi, por mos haroni, nuk janë situata që fare i kohë Kosova, kontributi qëndrimeve tona, zakonisht, këto që mënyrat bërit opozit, nuk ka pri, ka pasu, do të në gjithë herë reflektimet për opozit, kur ka ardhë vlani, ka ardhë me shpresën, me ndryshu gjendin në qëto parametra, dështumë si vlanë për rashyën e caktume, nuk mujtëm, hupëm ko, këjtë fatkesish në ndodhë e jo. Edhe kjo mënyrët bërit opozit, është me do presedane, para se na me vepruhe, a ka me vazhdu gjithë kështu, shpesoj jo, shpesoj në herë, ata që marin vendime, kanë me qenë kujdeshëm, para e përdorin një shembull, nuk e bëj me u lavdu, na kemi qenë, për shtetën kom qenë koalicion në prezidentin Rugova, edhe me redë kënë vitin 2004 dhe torë. Planin qeverisës, në atë kohë që i kemë pasë këjtë muzit, mos me pyjtë kërkon, vishme vazhduna me qeverisë, edhe Rugova ka pasë një autoritet, edhe kemë pasë një autoritet, bukur interesant atë kohë, në kanë respektu plot, une kemë marë planin qeverisës, kom shku në selinë e PDK-së, në selinë, kriminisin që është në detyrë, e kam marë planeve të qeverisë, endë pa e që në parlament, me dakordin prezidentin Rugova, kom shku në selinë PDK-së, edhe i kom hënë shqeqa, po e procedojmë në parlament, ju lutem, interesanë, që kam unë i me pa, e kom qute orat e vetoni, atëre në kanë pritë, mërë me menë qëfar kulture kemë pasë, dë vendimarës në 2004, qëfar kujdesi, pra mos me marë vendime pa konsult, për çka për plan qeverisës, ku jemi sot, dritan, kriministi vendosë atje, unë nuk kom materiale, unë vinë muë,
Mas pari, si që beso plët informata i kem pas dëshimta. Dikush më ka dzik i pej Bruxelles, apo ndo, dikush pej medjave, më pëtëshin mu, u dashke me ik medjave 24 orë, 48 orë, së zdi që që me thonë. Ashtë një ndryshimi madhe i logikave. Shpesë që po këthejem edhe herë, logika matë snosha, jo veç për hatër të njonit, po për hatër gjithë neve. Për fundën në emisioni me tone shpresuese, edhe me një pranim që kemi degradim të kulturës politike, që është teme mirë, po aktualisht duhet bisedojmë për degradimin total situatës politike në vend, edhe nëse situata politike nga këtë degradim mund të shpëtoj me zgjedhje, zotri Aradinaj, paraqiti qëndrimet e ti në ato zgjedhje cilat opozita i kërkon, është opcion shkohet me listë përbashkët, po nuk është definitive, nëse lista e përbashkët është pjesa e pare asoj që zotri Aradinaj e quajti rebrand i krejt asoj që duhet të ndodhë në Kosovë përfshim njërën e të bërit politik edhe një rebrendimi madh i dialogut që do duhet të tashëtutje të konsistente në njohje, është pak fështirë të thuhet me që poflasim për opcione dhe për gjëra hipotetike, për dy marveshjet të cilat janë të nënshkruara u përmend mundësia e revizitimit të tyre, ose në një form e revidimit që po ashtu realizimi i saj është realizimi këti procesi është hipotetik. Dritoni tha që jemi në krizë prej marsit 2014-ës, është parashikimi mirë që jemi në krizë vetë që 2 vjetë, percepcioni është që jemi pak ma shumë kalendarikisht. Duke falendruar Ramush Aradinajn, kryetarin e Aliansës për Ardhëminë në Kosovës, që ishte sonte me ne dhe dy prej të përhershmeve, Halilin dhe Dritoni, këtu është lajmërë e klikun për sonte, ne shihemi nesër, miru pafshim.